Live from Tirana. Live from Tirana. Flasim për rrjetet sociale dhe mënyra se si mund të fitojmë para përmes tyre. Kohëve të fundit duket sikur kushdo pak a shumë nëse ka një numër të caktuar ndjekësish mund të ketë të ardhura prej Instagramit. Pra gjë i parasysh është një ndër gjërat më të vështira për të bërë, por kërkon zgjuarsi dhe kujdes pa diskutim. Sigurisht, po. Në ndërkohë kemi një lidhje telefonike Armina Mevlani. Përshëndetje Armin. Përshëndetje Armina. Përshëndetje, si jeni? Si po të gjen ky vit i ri Armin? Po le të themi deri tani nuk është se ka ndonjë ndryshim, nuk duket se ka ardhur vit i ri. Po shpresojmë që ndryshimi të vijë me kalimin e kohës. Jemi të sigur që ashtu do jetë, sepse kemi shpresa edhe vaksina po vjen, edhe shpresojmë që kjo periudhë vështirë të marrë fund. Megjithatë, duket sikur nuk është se e ka ndalur shumë aktivitetin e influencuesve kjo pandemi, sepse njerëzve u zhdashur më shumë se kur të qëndrojnë dhe të kalojnë kohë përpara rrjeteve sociale, kështu që për të bërë foto dhe video sa më të bukura, më kreative, më të përkujdesura, apo jo, ke qenë mjaft e angazhuar me rrjetet tua sociale si gjithmonë, duhet thënë. Por ti, Armina, jenë ndër të parat influencuese. Si ka ndryshuar tani Instagrami, krahasuar me në fillim, kur askush nuk e dinte, nuk e njihte si koncept, madje as nuk e përdorur një fjallën influencer? Në fakt, më thënë të drejtë, më është vërtet që pandemia ka ndikuar pozitivisht në pjesën e rrjeteve sociale, sepse edhe unë kam patur më shumë bashkëpunime me brende brenda dhe jashtë Shqipërisë, duke qenë se ato kanë patur nevojë që të reklamojnë online, pra le të themi shitjet online. Për sa i përket Instagramit në përgjithësi, unë mendoj që është një platformë shumë e zgjuar, sepse normalisht e ka bërë botën më të vogël dhe tani është shumë e thjeshtë që ti të updatohesh me drejat e fundit, me gjërat e fundit që janë modë dhe produktet e fundit. Për këtë arsye ata, le të themi, kanë vendosur që të kenë përfaqësuese influencer ose bloggers të quhen ndryshe, vajza të cilat janë shumë aktive dhe reklamojnë produkte, stili etike apo edhe gjëra të tjera. Ti vetë thej që shumë kompanit janë servirur dhe të ofrojnë mundësi për të bashkëpunuar. Ti nga nga tjetër besoj se bën atë selektimin tënd, apo jo? Absolutisht, unë personalisht nuk kam zgjedhur asnjëherë një brand ose një kompani me të cilën nuk më pëlqen ose nuk e përdor, sepse nuk dua që domethënë të jetë një gënjeshtër nga ana ime për diçka të cilën unë nuk e përdor. Dhe për këtë arsye kam qenë shumë selektive edhe sesa influencer të tjerë edhe të huaj apo shqiptar, sepse dua që të kem një status le të themi në Instagram që njerëzit ta besojnë atë që unë desh, sepse është vërtet ajo që unë përdor dhe mendoj që mënyra më e mirë për të qenë afër le të themi ndjekësve është që ti jesh sa më reale. Domethënë mos kesh vetëm reklamim shumë të shpesh të gjithë kohës dhe mos i përdor. Pra domethënë ti jesh më i rrallë, le të themi, po ti jesh më i vërtet. Mund të quhet një punë mirëfillt menaxhimi një rrjeti social që sjell sigurisht benefitet e veta. Po absolutisht që është punë, sepse ajo kërkon shumë kohë. Unë le të themi një pjesë mirë ditës nuk ja kushtoj vetëm angazhimit për atë që unë postoj, që duhet edituar dhe duhet formuluar siç duhet, por sigurisht ta updatohem me gjërat e tjera, të kërkoj bashkëpunime edhe vetë, jo vetëm me ata që më vinë dhe sigurisht i përgjigjem emailëve, pra domethënë kërkon një sa kohë të merr. Sa kohë të merr një video realizuar perfekt? Le të themi për shembull që un kam bërë videon e fundit që ka qenë me markën Yves Saint Laurent. Dhe ajo ne kemi ndarë në 2 ditë sepse ishin look të ndryshëm dhe më zgdashur 2 orë xhirime në një ditë dhe 2 orë xhirime në ditën tjetër, dhe sigurisht post produksioni që kërkon pjesën e vet, domethënë. Armina ka blogger të rinj të cilët me sidomos me marka shqiptare, me kompani shqiptare bashkëpunojnë nëpërmjet clearingut, domethënë ato të japin një produkt edhe ti e reklamon atë. Ka qenë kështu në fillimet e tua, a bëhet ky lloj marrveshje edhe tani? Po, ashtu ka qenë, domethënë jo që në fillim fare, sepse unë fillim thjesht bëja share gjërat që unë po përdorja free, le të themi, pa bashkëpunim në mënyrë që këto bashkëpunime të krijohen në të ardhmen. Dhe më pas, në momentin kur Instagram fillon të rritej, shumë e kanë vritur edhe jashtë Shqipërisë për shkak të
giveaway-ve, pra do me thënë bashkëpunimeve që kam bërë me iPhone-in në Amerikë, që ishte disa blogerë në përbot dhe dhurojnë një iPhone. Ke qëndër të parat që ke bërë giveaway në Shqipëri. Po, kam arritur që do me thënë manë të tyre të rrisë një numër ndjekës të shqatë të huaj dhe është jo i vogël dhe mua më qërben shumë mirë që të kem marrëdhënie me brendet jashtë. Dhe ato funksionojnë nëpërmjet paras, besoj. Nuk kanë dile clearingu si këtu, apo? Jo, kanë, absolutisht që kanë dile clearingu. Unë shumë veshët të cilat mund kënë një farë limiti bugjetor, si eshte ato me dërgojnë dhe unë ja postoj, si se është okej okay, dhe përfshin, letë themi, kuotën që mund tjetë për një postim për mua. Dhe unë... Cile ka qënë kuota më e lartë, Armin? Po, të ndryshme, unë shumë shpesh, dhe më thënë marë... kuota rreth 1.000, 2.000, dhe më thënë që mund t'jen vetëm dërgesa kleringo të përkësyra në dek, të cilat unë i vesh me kalimin e kohës në një, si që kemi rënë dakord me brendet, në një pjesë mujore të saktuar dhe i bëjt tag në faqen tima. Janë veshë që unë i zjedh vetë, dhe më thënë brënda asili tim. Nga anë tjetër, ka qënë edhe një ekspozim shumë e mirë edhe për... si për marrjen tënde apo Instagrami, sepse besoj që përveç se ka këto opsionet që ti je një influencer edhe influencon ndjekësit e tu, Instagrami ka gjithashtu edhe opsionin shopping, që është një mënyrë e mirë, ti e ke menduar është ta përdorësh, a ka shqiptarë që e përdorin këtë gjë dhe u funksionon, sepse nuk e kemi parë shumë në dyqane shqiptare këtë gjë. Në fakt jo, unë kam menduar, kam krijuar një web se normalisht lidhet me webin dhe plani im është ta lidh me linkun e dyqanit se të ketë mënyrën për të bërë shop. Dhe mendoj se kjo do jetë ardhmja sepse do jetë fast shopping, çdo gjë po kthehet domethënë shumë e lehtë, shumë shpejt. Dhe sigurisht që dhe në Shqipëri, jo vetëm unë, po të gjithë duhet ta mendojnë domethënë pjesën e shitjes e dërgesave online, sepse gjithçka po kthehet online, le të themi. Dhe jo vetëm kaq, por ka edhe mënyra për të shitur veshjet e tua, ti e bër këtë gjë, pra në sajte ku shiten rroba vintage ose rroba të dorës së dytë, second hand. Ti je një soul vintage, siç e the fresh. Në fakt, me thënë të drejtën, unë këtë pjesën e kam, le të themi, bër në thonjtë, sepse nuk kam tek pjesa e shitjes së gjërave të mia jo, edhe pse më kanë kërkuar, ndoshta është një plan për të ardhmen, por nuk e kam patur kryesor. Por në bashkëpunimet që kam bërë me stilist, kam krijuar disa linja që kanë qenë pjesë e bashkëpunimit, pra të dizenjuar nga unë, e kemi përdorur shumë këtë pjesën e shitjes, domethënë në Instagram. Dhe ka funksionuar. Po. Po. Dhe sa për pjesën e dorës dytë, domethënë nuk është se kam aplikuar, domethënë pjesën e shitjes së veshjeve të mia, por ndoshta në një të ardhme mund ta bëj. Kryesisht i kam dhuruar dhe njerëz që kanë pas nevojë dhe nuk e kam nuk jam marr, sepse dhe kjo kërkon një pjesë kohës që të merresh. Pra si përmbyllje mund themi që Instagrami në këto momente për ty është po themi një full-time job apo jo, Armina? Absolutisht, është një full-time job dhe ka qenë një pasaport shumë e mirë që të lidhesha edhe me botën e modës jashtë, në javët e modës. Po, dhe në Paris, Milano, dhe me në gjithë stesat që ne kemi marrë ka qenë për shkak të Instagramit tim dhe Instagramit blogut që gjithashtu është goxha, domethënë në numër, dhe ka qenë një pasaport e mirë dhe për të njohur me njerëzit nëpër evente të caktuara që të ftojnë, e kupton? Si, nëse mund ta themi, cili ka qenë bashkëpunimi ose ftesa më e mirë që të është bërë nga rrjeti ndërkombëtar i modës jashtë? Po, shumë vite më parë kanë qenë dy bashkëpunime me Dolce & Gabbana, që kanë qenë parat që le të themi më kanë dhënë një dorë dhe një bashkëpunim shumë të mirë. Me make-upet, besoj. Me make-upet, ndërsa i fundit ka qenë projekti që kam bërë reklamën për Balmain Hair, që Balmain, domethënë nga Shqipëria, është lidhur me Balmainin atje, ata kanë aprovuar dhe më pas projekti u bë ndërkombëtar, u postua nga ato dhe gjithçka u bë le të themi realizuar nga ato. Mirë, Armina, të falenderojmë që ishe me ne dhe ndave pak nga përvoja jote e gjatë me Instagramin, që u bësa vite tani më. Edhe ne pa diskutim presim foto dhe video të bukura nga të vësi gjithmonë. Faleminderit. Kalof shumë mirë, është e knejsi. Kalof shumë mirë dhe gëzuar. Të përshëndesim dhe gëzuar dhe ti. Live from Tirana.